Sot vendosëm edhe gurthemelin e ndërtimit të solës edukatës fizike në shkollën Pandeli së Tiri. Është projekt që do të zgjohet 120 ditë dhe vlerën e total e tij është 247.000 euro. Afërsisht, shpresojmë që këtë realizohet sa më shpejt dhe të kompletohet edhe shkolla. Me një infrastrukturë shtesë që e ka pasur shumë të domosdoshëm që ta ketë për zhvillimin e aktiviteteve fizike. Po bëjmë përpjekje që pambarësisht edhe pse jemi në një situatë pakanshme, po me gjithat ju premtoj që cilësia dhe ngritja e mësimdhënies falë teje, kuptohet edhe njerëzve që kanë përkrah, ke marrë këtë gjendje që vërtet edhe na ta tregojmë veten si shkollë. Edhe herë ju jam falemderues edhe gjithë edhe këtyne që kanë me fillu punën.